إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. O Zoti ynë ty takon falënderimi, nuk mundemi të falenderojmë ashtu siç meriton madhështia jote. Për të gjithë mirësitë dhe begatitë që na fale dhe na dhurove. E lartë o Zot është pozita jote, i madh është sundimi yt, s'ka Zot tjetër përveç Teje. Ti je Zoti i qiellit dhe i tokës. Falënderime dhe lavde pafund për Ty o Zoti që ekzistencën tënde dhe madhështinë tënde dëshmon çdo gjë që ekziston në qiell dhe në tokë. I dituri me dijeninë e Tij, me përulësi të drejtohet Ty o Zot dhe thotë: falënderimi i takon atij i cili më mësoi, më udhëzoi dhe më orientoi, ndërsa ai i cili është gabimtar dhe mëkatar drejtohet me përulësi dhe thotë: falënderimi i takon atij që kur me mëkat unë ju drejtova, ai më vështroi, e kur më shikoi me perdën e Tij mbuloi, dhe kur ju ktheva të madhit Zot me pendim ai më fali dhe më pranoi. Falënderimi i takon Allahu Gjelle Gjelalu, i cili me gjithë se i din dhe gjitha është më i madhi falës. Me gjithë se është më i plot pushtetshmi, ai është më i madhi mëshirues. Me gjithë se është më i plot fuqishmi, ai është më i drejti. E me gjithë se njerëzit vazhdojnë të mëkatojnë kundrejt Tij, ai vazhdon të zbresi mirësinë dhe begatinë e Tij ndaj tyre. Ashhadu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, askush tjetër përveç Tij, është vetëm Zoti i vërtet, Zoti i qiellit dhe i tokës, Allahu xhelle shanu. Thotë në Kur'anin famlar: "Wala tastawi al-hasanatu wala as-sayyi'a." Kur nuk mund barazohet e mira dhe e keqja. Nëse vlla ime dhe motra ime nuk barazohet e mira dhe e keqja në ekuilibrin tënd, nëse nuk janë njësoj në raportet njerëzore, nëse nuk janë njësoj të krijesat, si mund të jenë njësoj dhe si mundet i madhi Zot mos ta vlerësoj të mirën dhe si mundet mos ta urrejë të keqen Allahu xhelle shanu, krijuesi i ekuilibrave, krijuesi i krijesave dhe njerëzimit. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Siç dëshmojmë se i dashur i zemrave tona ishte robi dhe i dërguar i Allahut Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Zoti ju dërgoi atij salavatet dhe selamet si më i madhi profet, më i mirë njeri. Atij familjes Tij Zot falë, mëshiroje, begatoje. O Zot, çdo besimtar dhe besimtare që ndjek me gjithë shpirt, me përkushtim, besimin dhe rrugën e Tij sa të ketë jetë mbi sipërfaqen e tokës. Në hadithin që e transmeton nëna e besimtarëve Aisha, Zoti i qoftë i kënaqur me të radiallahu anha, thotë: i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit ton qoftë me të. Inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa. Me të vërtetë Allahu xhelle shanu është i butë dhe e don butësinë. Wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-'unfi wa ma la yu'ti 'ala siwahu. Dhe Allahu xhelle shanu për butësinë në veprat e njerëzve, në thënjet e tyre, në krijesat e Zotit, i jep si shpërblim atë që nuk e jep për ashpërsinë. Pra, sido që të arrihet qëllimi, butësia, forma më e butë, forma më e mirë për arritjen e qëllimit, është ajo e cila shpërblehet më tepër tek Allahu xhelle shanu. E Zoti i jep për butësinë atë që nuk e jep për asgjë tjetër. Ky është Zoti i mirësisë dhe Zoti i butësisë, Allahu xhelle shanu. Jeta ka ngritjet edhe ka uljet e veta. Jeta ka momentet e kënaqshme dhe të gëzueshme dhe të bukura, siç ka edhe momentet e hidhura të vështirësisë dhe të sprovës, vëllezërit e mi dhe motra muslimane. Siç ka ditët e gëzimit, ka edhe ditët e hidhrimit. Siç ka në ekzistencë njerëz që janë shumë të mirë, gjithashtu ka edhe njerëz të cilët nuk janë të mirë. Por sido që të vinë situata, sido që të vinë momentet e jetës, me çfarëdo që të përballesh, qofshin momentet e bukura, qofshin momentet jo të këndshme, atëherë diçka mos e haro vlla ime dhe motra ime, të cilën na e kujtoi Allahu xhelle shanu në Kur'anin famlar. Wala man afa
وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Dhe ata të cilët durojnë edhe falin, kjo është prej veprave më fisnike, kjo është prej veprave më dinjitoze që mund të bëjë njeriu. Pra diçka që e kënaq Allahun xhaleshanu dhe diçka që ty të siguron dinjitetin në këtë jetë dhe padyshim të zbardh fytyrën ditën që do dalim përpara Allahut xhaleshanu. Pse zbriti ky ajet? Thonë dietarët e Islamit që ky ajet, ky verset i Kuranit, zbriti në Kuranin famlar kur një person ngacmonte edhe donte që të ofendonte, ta turpronte, ta shante Ebu Bekrin, ta poshtronte Ebu Bekrin, shokun e profetit alayhi salatu wassalam, Zoti qoftë i kënaqur me Ebu Bekrin, donte ta turpronte. Dhe Ebu Bekri vetëm dëgjonte dhe nuk i kthente përgjigje, nuk binte në gradën e tij, nuk ulej pra në nivelin e dobët atij njeriu, por se mbante nivelin e një besimtari i cili e don Allahun xhaleshanu me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemrën. E Allahu xhaleshanu e zbriti ajetin për të lavdruar Ebu Bekrin dhe kushdo që sillet, edhe kushdo që duron për hatër të Zotit, edhe kushdo që fal dhe toleron për hatër të Zotit, sidomos ata të cilët janë jo të dishëm, ignorant dhe të paudhëzuar, Zoti na fal. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ai i cili fal dhe mundohet të përmirësoj, shpërblimin e ka tek Allahu xhaleshanu. Është shumë kollaj dikush të bën dëm edhe ti të mundohesh ti bësh dëm. E pastaj dëmi merr për masa më të mëdha, ai e shton dozën dhe ti e shton dozën. E pastaj fillojnë edhe gjakmarrjet, pastaj fillojnë edhe hasmërit me njëri tjetrin. E nuk dihet, Zoti e din se ku ndal dëmi. E një përçarje madhe midis njerëzve, midis fisëve, një stres i cili të shoqëron për gjithë jetën. Prandaj Madhi Zot ai i cili e krijoi jetën dhe e din se kush është më e mira për njeriu, tha: "Leta di ai i cili fal dhe mundohet të përmirësoj, se dikush do tolerojë që të përmirësohet dhe të rregullohet gjendja. Dikush do sakrifikohet, dikush do lodhet më shumë që t'japi pra nga ajo e tija, në mbase të njerëzit nuk vlerësohet, mbase aty tek ato njerëzit që po të shohin ose tek njerëzit që ti po vepron, nuk ka vlerësim. Fa ajruhu ala Allah, mos e shpresën kur dhe mos mendo se nuk vlerësohet, shpërblimin e ke tek Allahu xhaleshanu për gjithçka të mirë dhe përmirësim që ti bën. Nuk të humb asnjëherë sado e vogël qoftë e mira jote me lejen e Allahu xhaleshanu. Vëllezërit e mi musliman dhe motra muslimane, njerëzit kanë halle, kanë probleme, kanë strese. Njerëzit kanë sfida, kanë qëllime në jetë dhe në jetë, siç edhe neve, edhe njerëzit e tjerë përballen me lloj-lloj vështirësish. Dhe ka momente që njeriu ngarkohet. Ne i shohim për ditë në rrugë njerëzit, kanë ngarkesë, vallahi. Imagjino neve besojmë Allahun, neve besojmë ditën e gjykimit. Imagjino se sa i dërmuar shpirtërisht mund të jetë ai person që nuk beson Zotin. Kur dikush i ka bërë një goditje në jetë, kur dikush i ka bërë një manovër në jetë, një mashtrim në jetë, dhe e ka zhytë dhe e ka fundos, një jetë thot kam ai. Nuk e din që ka i Zot ose nuk i kupton me shpirt dhe me zemër që ka i Zot që nuk i humb, ajo e drejta e di kur, dhe ka një Zot që i bëhet krah dhe i bëhet pal atij që i bëhet pa drejtësi. Nuk e din se ka një ditë madhe, ditë e gjykimit, që sikur njerëzit ta dinin se çfarë shpërblimi do marrin tek Allahu xhaleshanu hakun e tyre, do thonin Zot mos na këshillon fare në dyot, na jepshë në atë ditën e gjykimit gjithë padrejtësitë që na janë bërë, subhanallahu. Imagjino si mund të mendoj ky lloj robi sa i dërmu mund të jetë dhe sa i lodhur mund të jetë nga jeta. E ne pastaj vazhdojmë edhe i shtymë edhe më tepër, neve i largojmë edhe më tepër nga Allahu, neve edhe më tepër ja shtojmë stresin edhe ja shtojmë vështirësinë edhe ja shtojmë mërzitjen atij, në vend se jemi besimtarë të mirë siç don Allahu xhaleshanu, me dëbut edhe me të mirë, me i afru njerëzit, me i bë dashur tek Zoti, tek feja e Allahu xhaleshanu. Dikush nuk falet, nuk ja ka hap akoma Zoti zemrën që ti drejtohet të Madhit Zot, se kjo është mirësi e madhe, të orientoj Allahu xhaleshanu të falësh namazin. Ti je i marrum, ti je i humbur, ti je i devijuar. Xhehenemi o për ty, s'ka asgjë tjetër për ty. Subhanallah. Ndërkohë që neve Allahu xhaleshanu na ka fol edhe me një gjuhë tjetër, me gjithë këtë hallë dhe këtë stres dhe këtë siklet që ka njeriu, neve ja shtojmë edhe më tepër stresin dhe jemi bërë si gardianët e mëshirës Allahu xhaleshanu, si garantuesit e mëshirës ose dënimit të Zotit, Zoti na fal.
dikush, vllai im është një Zot i madh I cili të fali gjithçka, të prurin në ekzistencë, I cili kujdeset për ty për çdo mirësi dhe për çdo begati që e përjeton. Këtë bukuri dhe këtë mirësi që ti po e jeton, ta fali Allahu xhaleshanu. Është një Zot I madh, I cili është bujar dhe është shumë I mirë. A nuk do të doje që ti drejtohesh Atit me falje, me lutje, me falënderime? Ta shton edhe më tepër mirësinë. Nëse do të ishte një mbret ose një sundimtar, ose një pushtetar I madh me shumë pushtet, edhe do të thonte do të mbaj afër unë ty vetëm thjesht, du të shoh 5 herë në ditë duke unë. Vallahi, jo 5, po 7-8 herë, e 10 herë do ishim gatshëm. Do ishim të gatshëm neve që të rinim aty vetëm të rishim afër pushtetit edhe afër një njeriu. Nuk po them zullumqar, mund të jetë edhe I drejtë, absolutisht. Po me Allahun xhaleshanu, çka ka kërkuj madhi Zot prej teje, ndërkohë që falja është pastrim, është energji pozitive për ty, është suport shpirtëror për ty që ty t'jep forcë dhe t'jep energji me cilën ti të reflektosh mirësi edhe kur dalësh, kur të mbarosh faljen pra jashtë xhamia ose kudo që ta falësh namazin me lejen e Allahut xhaleshanu. Dikush e shikon dikush njëri që abuzon me pijen, ja ky pianeci, ja ky ordineri, ja ky bixhozhiu, ja ky I marrumi, ja ky kështu, ja Wallahi nuk është kjo gjuha, pasha Allah, nuk është kjo gjuha që duhet ketë besimtari. Me këdo qohë për njerëzve, profeti alayhi salatu wassalam I dërguar I Allahut atij që neve themi ndjekim rrugën dhe udhëzimin e tij. Allahu xhaleshanu I pa tregu emrat e munafikëve, emrat e hipokritëve. A ka më keq edhe më kat më të madh sa të jesh hipokrit, pra je mos besimtar dhe je hipokrit. Përveç se je mos besimtar, se ka mos besimtar, thotë nuk besoj, thotë e ka atë vetën e shpreh, ashtu siç e ndjen. Por se këto janë skutha, këto janë njerëz të poshtër, të cilët futen rradhët e besimtarëve, duke qenë mos besimtarë dhe hiqen si besimtarë që t'i bëjnë dëm muslimanëve dhe besimtarët I godasin në një moment pra që është shumë kritik, t'i japin goditje fatale. Fesë Allahut. E Allahu xhaleshanu për këtë lloj kategori njerëzish pra thot fi derkin esfeli minan nar. Qofse ka grad xhehenemi, disa këto janë gradën më të fundit. E Allahu xhaleshanu ja pa tregu munafikët. Ky është hipokrit. Ky është munafik, ky është munafik. I ditë profeti alayhi salatu sallam me emra, I kishte aty prezant. Më thoni vetëm një herë të vetë me ummeti I Muhamedit o pasuesit e Muhamedit. Kur profeti alayhi salatu sallam I thërriti dikujt dhe I tha o ti hipokrit, o ti munafik. Dhe ishte I sigurt se ja pa tregu Allahu xhaleshanu që I di zemrat. E dite që kanë zemrat e shpirt çfarë fshej. Nuk ka dyshim. E megjithatë asnjëherë morali profetik nuk I thirrët. O ti hipokrit, o ti munafik, o ti njeri I poshtër, o ti njeri I keq. I vjen dikush profetit alayhi salatu sallam dhe I thot: "O I dërguari I Allahut, I djalë I ri, më jep leje thot që të bëj imoralitet." Subhanallah. Imagjino ti jesh duke dhënë mësim, duke marrë mësim edhe të vi dikush, vallahi thot, fjala jote Allahu tash përblet. Shumë mirë. U kënaqet. Ama thot kërkoj gjë prej te, ma bëh halal thot zinani moralitetin. Kjo ishte edhe kërkesa e tij ndaj profetit alayhi salatu wassalam. Çfarë I tha profeti sallallahu alaihi wasallam? O amoral, o njeri I poshtër, o qen. Jo valla, absolutisht subhanallah. Ndërkohë që fatkeqësisht të shprehje madje edhe më të rënda sa këto I gjen edhe tek gjuha e besimtarëve, tek gjuha e cila thot la ilaha illallah dhe I përmend edhe këto fjalë të ulta dhe këto fjalë të padëshirueshme. Profeti alayhi salatu wassalam I thot: "O vllai im," I thot, "a do të dëshiroje që kjo gjë të ndodhte tek vajza jote ose tek motra jote? Ti po kërkon pra që të bësh moralitet me një femër, dhe unë do ta lejoj. A do të gëzonte kjo gjë sikur dikush ta bënte me vajzën tënde ose me motrën tënde, që ta fusin arsye se epshi ta arson gjykimin edhe arsyen e drejtë. Duke dash me I thonë që edhe nëse nuk është vajza ose motra jote, dije se ajo është vajza ose motra e dikujt tjetër, një vllajt tënd." Në momentin që ai largohet, profeti alayhi salatu wasalam bën dua dhe thotë: "O Zot, pastroja zemrën dhe ruja nderin këtij djaloshi." Subhanallah. Çfarë morali është ky?
wa innaka la'ala khuluqin adhim, Muhammed ti je në gradat më të larta të moralit. Ku janë besimtarët? A janë gradat e larta të moralit? A janë pasuesit e Muhammed Mustafas, pasuesit e metodës dhe jetesës e Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam, apo vetëm thjesht e themi neve me fjalë, edhe e pretendojmë vetëm thjesht me thënjet tona, sepse na ka ngel tradita e profetit alayhi salatu wassalam me 2 ose me 3 aspekte ose me 4, vetëm kaq dhe kënaqemi me kaq, ndërkohë që jeta jon a ka përputhje me moralin e lartë të Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam. Kur mos e bëj gardianin e fesë Allahu xheleshanu, gardianin e mëshirës dhe dënimit Allahu xheleshanu, garantuesin e mëshirës dhe dënimit Allahut. Kur? Sepse neve Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam na ka treguar në hadith sakt se ai i cili e bëri këtë gjëra në një gjunaf dhe në një mëkat shumë të madh e hidhroi Allahun xheleshanu. I thoshte shokut tij ose vllait tij, nuk ta fal Allahu, i thoshte ty këtë që po bën. Ai ishte në gabim në mëkat, ndërsa ky ishte njëri që ruaj nga mëkati. Ndërsa forma se si e perceptonte mëshirën edhe madhështinë Allahu xheleshanu ishte ajo që e penalizoi dhe e ngeli në klasë. Dhe merrte përsipër që të garantonte mëshirën ose dënimin e Allahu xheleshanu. Dhe i thotë, s'ka për ta fal Zoti kur këtë që bën. Ndërkohë që Allahu xheleshanu i mori të dy përpara vetes tij ditën që i paraqiti para vetes tij, kur ndron jetë dhe i thot, kush je ti thot që të marrësh përsipër dënimin e Zotit ose mëshirën e Zotit, ndërkohë që këtë tjetrin e fal dhe ty nuk ta fal kur, subhanallahu. I madhëruar qoftë Allahu, më i miri, më i drejti, më i buti. Ndërkohë që në fen ton, neve vllai dhe motra ime, kur mos paragjyko, kur mos poshtro, kur mos në vlefso, kur mos përçmo, neve na tregohet në hadith sakt se një vajzë e cila ishte amorale. Beghi në arabisht është ajo e cila jeton duke shit nderin e saj, e ka profesion. Është diçka e ulët në sytë dhe në moralin ton. Jetonte me këtë gjë, vetëm thjesht një moment që asaj ju dhimbs një krijesë për krijesave të Allahu xheleshanu, pati dhemshuri edhe pati mëshirë për të, i dha ujë. Një qeni Allahu xheleshanu për dhemshurinë edhe për mëshirën që tregoi, për butësinë që tregoi, Allahu xheleshanu ja hapi zemrën e udhëzoi e fali e futi në xhenet, subhanallah. E largoi nga e keqja. E largoi nga e keqja Allahu xheleshanu. Mos e shif tjetrin dhe me gjyku, mos e shif tjetrin, nuk jemi në gjykusit, nuk jemi në ata cilët marrin përsipër pra. Neve thjesht duhet të bëjmë më të mirën, edhe më të bukurën tonën, t'ia ofrojmë njerëzve me lejen e Allahu xheleshanu, se kështu kënaqet i madhi Zot, nëse neve jetojmë për kënaqësinë e Zotit, edhe të fitojmë kënaqësinë e Zotit. Elus Allahu xheleshanu të na falit, na mëshirojë. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wal udwana illa ala zalimin. ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Vëllezërit e mi musliman dhe motra muslimane, ka shumë shembuj nga jeta e profetit alayhi salatu wasalam, nga jeta e shokëve të profetit, që na tregojnë ne për butësinë dhe për vlerën që ka ajo tek Allahu xheleshanu, sa shumë e don Zoti dhe sa shumë shpërblen Zoti për të. Një gjë duhet jetë e qartë që butësia dhe mirësia kur nuk duhet shkëputet nga zemra jote edhe nga jeta jote. Nëse don që të jetosh si besimtar, që e don Allahun dhe e don profetin alayhi salatu wassalam. Asnjëherë na e tregoi profeti jon i dashur me fjalë dhe me vepra. Buzëqeshja është lëmosh, është dhuratë që ja bën tjetrit, është sadaka. E vetë profeti alayhi salatu wassalam buzëqeshta dhe i shndrinte fytyra më shumë se sa hëna e plot, thonë shokët e tij që jetonin me të pranë kohën e tij. Profeti alayhi salatu wassalam e bëri këtë gjë me veprat e tij dhe na mësoi me fjalët e tij, vëllezërit e mi dhe motra muslimane. Po ne ku jemi me veprën e profetit alayhi salatu wassalam? Po ne ku jemi me porositë e dërguarit Allahut, paqja e Zotit qoftë me të. Ndërsa në hadith tjetër nga Xherir ibn Abdillah, profeti alayhi salatu wassalam na thotë:
ati që i hiqet butësia nga shpirti dhe nga zemra, ju ka heqe gjithë mirësia. Ati që i hiqet butësia edhe mirësia nga zemra, ju ka heqe e gjithë mirësia. Allahu Gjeleshanu në Kuranin famlar thot: Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. E Allahu Gjeleshanu është ai i cili i thërret të gjithë njerëzit, gjithë besimtarët dhe besimtarët i fton në e paqes dhe udhëzon këndoj për rrugën e drejtë. Vallai, jeta ka sprova, jeta ka vështirësi, jeta ka momente shumë kritike, jeta ka sfida, ka qëllime, të gjitha janë një jetë, siç janë edhe momentet e bukura, por diçka është e sigurt, vëllezërit e mi dhe motra muslimane, se kush jeton në paqe, kush përndan paqe, kush përndan butësi të tjerët për cilë energji pozitive, ka shumë mundësi edhe ka shumë siguri. Me lejen e Allahut Xheleshanu që të jetë prej banorëve të banesës paqes për në cilën thërret edhe fton Allahu Xheleshanu. Bëhu një pjesë e mirësisë dhe begatisë Zotit në këtë jetë dhe në jetën tjetër. E kemi përqen të fitum inshallah me lejen e të Madhit Zot. E lusë Zotin të falim mua, fali prindit tanë, të fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. E lusë Allahun Xheleshanu që të na udhëzoj për tek më e mira. E lusë Allahun Xheleshanu të na pajisi me dijen e dobishme dhe me dijen e saktë dhe të vërtetë. Neve na hapi zemrën për Kur'anin, për hadithet edhe për jetën e profetit alayhi salatu wassalam, dhe të na bëjmë prej atyre të cilët porositin, ndjekin dhe i veprojnë, i pasojnë me vepra edhe me implementim në jetën e tyre. E lusë Allahun Xheleshanu që ne të jemi prej atyre të cilët na përfshin mëshira dhe falja e të Madhit Zot. Zot ju nderoft dhe Zot ju begatoft. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat.